Fethiye dhe mirë se keni ardhur. Të nderuar mesafer, drejtor të shkollave, drejtoresha arsimit, përfaqësues të asetit, mësimdhënës, prindër, së dhe jo nxënës të dashur. Ju falenderojmë për ardhjen tuaj dhe kuan që keni gjetur të ndani me ne. Jemi mbledhur sot në këtë teatr dhe po shënojmë një datë me rëndësi. Për herë të parë po bashkohen dy shkolla, ai e Cram Çabej dhe Gjimnazi i Shkencave Gjergj Doda, për të paraqitur artin dhe kulturën që kultivojnë këto dy gjimnaze. Me iniciativë të profesoreshës Leonora Kasumi nga Gjimnazia Cram Çabej, si dhe me ndihmën e profesoreshave të Gjergj Dodës, asaj së gjuhës angleze, profesoresha Prandera Mesini, profesoreshës së gjuhës shqipe të Rinda Asani Gojani, si dhe profesoreshës së teknologjisë Mion Zarselini, u realizua kjo shfaqje. Dëshira dhe vullneti i nxënësve për realizimin e kësaj shfaqje bëri që ne sot jemi këtu. Talenti dhe kreativiteti i tyre na mundsoi që ne sot të bashkohemi e t'i japim mesazhe të forta. Përmes kësaj shfaqje të jemi edhe shembull për të tjerë. Për realizimin e kësaj shfaqje, me sa do përkushtim e punë të paljashme të profesoreshave dhe nxënësve, prapë se prapë nuk do të ishte realizuar pa ndihmën dhe bashkëpunimin e partnerëve tonë. Prandaj i falenderojmë kompaninë Vullnetësi Tahiri, respektivisht Bëzim Tahirin, ishën zënës i gjimnazit e Cram Çabej, Asjetin, si dhe teatrin Dodonën, që na mundësoj një vend zënësve të aprikën për jetë të parë s'kinën dhe të ndjemi si aktor të vërtet. Për të realizuar një dronë, ne dim se duhet skenari, regjisori, aktorët, koreografët, skenografët, zërimi e kameramanët. E të gjitha këto janë kryer nga nxënësit tonë, në nënfeqjen e profesoreshave tona. Pa humbur kohë, po fillojmë të prezantojmë rolet dhe detyrat e secilit. Skenari. Fragmenti i shkputur dhe i përkthyer nga vepra origjinale e Shakespeare-it, Julius Cezari, nga nxënësi Leon Bajaku, në regji të profesoreshës Leonor Kasumi. Sa i përket koreografëve tonë, së pari falenderojmë Asetin për ndihmën e tyre. Por përmes makinës çepse dhe 3D printerit, u avën punën shumë të lehtë nxënësve tonë. Për realizimin e veshjeve, nga ato më të thjeshtat, deri tek detaje më të vogla, jam marrë nxënësit. Dominik Pashniko, Fjolla Bekteshe dhe Sonila Pashniko. E në krimin e një kurore mbretërore, si kurse të Juli Cezarit, jam marrë nxënësit, Erion Ahmeti, Hana Kaja, Anisa Karagja dhe Elca Krasniqe. Për një skenografi kaq të bukur, e cila na kthen në kohët e perandorisë romake, kanë punuar ndër zhvuarët e nxënësve si Linisa Ferrati, Lerona Hasani, Linisa Dili, Lorena Musliaj dhe Blendina Krasniqe. Për zirem dhe dritat, jam kujdesur Olta Grajqevci dhe Dominik Pashnik. Dy kameramanët tonë që bëjnë një punë të paljashme janë Ron Qirezi dhe Lorena Musliaj. Dhe në fund një skenë shkër ju vinë aktorët si Jon Latife, Loan Bajuko, Rinesa Hajole, Rinar Binoko, Ariana Gashi, Floresa Demule, Edona Malice, Zecir Zulufe, Ariana Gashi, Shkëqim Hysenin, Besa Gashi, Medina Hajole dhe Aljona Capes. Ju urojmë që kem të këndshëm. Ty të regaj si që ka në gjarë. E erdhat varros Qezarin, e jo të lapdoj. Se e mira që bën njeri ju vdes me të, po e keqja vazhdo në të rojt. Jam këtu, më falqin bruti e gjithë tjerët, të flasë në varim Qezarit. Shok e kam pas, më pardon besën e ti, por bruti ju thot që kishte ambicje. E bruti dijet është njëri me nderë.
ka pru sklever me grësht në Rom, që puna e tyre mbushi gjepa tuaj me artën jo. A ishte kjo ambicje? Po kur populli vuante, Cezari vajtënte. Vërtet, ambicja ka kërkuar njerëz më zemërgur se kjo. Ju e patë dhe vetë, në meshën e Lupërkalit. Tre herë i ofrova kurorën e kralit, e tre herë a i mua më refuzoj. A Harut, a i nuk e murë kurorën. Të dje që nuk eshte ambicje. Nuk erdha këtu të flasë të aqes brutin nga një shtarë. Erdha të flasë vetëm atë që ka unë di. Ju të gjithë e dënit një kohë me kaparë. Që ndalë për të tani të mboni zi. O jarë syve ke ikur për njerëzisë. Ke ikë për të bishat e egra. Por faleni këtë senator. E kam zemrën varë me Cezarin. E duhet kotë në të fejtë ka arruar. Ndo këtë, puli me shumë arsyja. Po të arsyrë që dhe halë Cezari shumë keqë ka kryje. Për te i të fëtu? Një më i keqë ka më arë ta shikë ka shku. Ndoj, ta ashtu do të mund djekë. I shkriti, që ti ka fuqë, si të ka prejvojnë. Ko një një batë nojtë në rumë se Antune! Por deri djemë. Zëgjone, a për të lojtë lashtë? Fjale e ti potën e kishkumë. Ta shri këtu vetëm, i shtrirë, e cështë asë kështë përkullit para ti. Po t'ju shtyën e juve, zëtërinjë, zemrat e mendje tuaj, atëri luftja, kryngritja, unë i bëj brutit dhe kasit një dëmë të madhë. E ju më njeti mua. Unë së pari e shoj vetën, ju shoj juve, e shoj dhe të vdekurin këtu për para se ta dëmtojnë derin e njerëzve të lartë. Kur kam këtu një testament me vullin e Cezarit, e gjeta në dhomen e ti në një kuti të arit, po ta din të poblis që është e shkruar këtu, që më falin, unë ta lexoj nuk kam drejt, do shkënit ja potnit plakët në vend, do gjynin bukën në gjakun e ti të qenjtë. Një qime ti do t'a mërnit, kja të rashëgënit pive tuaj, ka që të vogël që sëmë. Lezot e shamentin, Marka Antoni. Të rrimi sa të që lezot e shamentin, Marka Antoni, të rrimi sa të ti. Jo. Unë të provla vetëm që ju kam treguar për këtë testament. Së është për ju t'a dini se sa Cezar ju tënte. Ju vetëm njerëz jenë. Si një as drurë, as gurë. E si njerëz, të frimzuar nga këtë testament, ku i tje si që dhe të bëni. Po vetën ta dinit, sa ju ka lënë juve gjithë dhe trashëgimtarët e ti, që dhe ti ndodhë të Romës prej kësaj. Por ne duham ta dima të sa e duham të sa e duham të sa e Jo, jo, jo. Unë refuzaj. Por më shumë se që refuzaj, unë jam i friksuar. Se kur ta lexoj këtë testament, do fyë e nderin e njerëzve të lartë që vranë Cezarit. Qendra thorë, qa njerëz me ndirë? Lexoni testamentin! Qfa njerëz, qenë, të li, katil, lexoni testamentin! A të kuzoj? A ta lexoj këtu? Në qovët ashtu, dërë një pak, rrini këtu, e bë unë ju nasja u të regoj atë që e shkrej testamentin. Shbret! Shbret, bëna! Rëthojene! Vini apsir gjenozë, vini vëmë Antonit, Antonit për të lartit. Në po që i lëtë, dhe unikati tash t'i lëtë. Më kujtohet kjo mbulis, më kujtohet vera e parë që Cezari e patin, në fushata kundër barbarve të largët. Shishma vrime i ka lënë kaska këtu, ja kasi si e ka therur trahtisht. Po plaga me e rëndë ke këtu. Kjo ishte plaga e brutit. Gjykoni e zotra, gjykoni. Se gjithë e dini sa shumë Cezarje të në të brutin. Me laqe e kishte. E kure pa ftyrin e ti me strahtarve, pa ftyrësia, me e egën e me e ftët se thika, ja shpoj zemrën e evrohën vend. Po ju tregoj, këtë dit malkua që ku fuma e ti ranë shkallë të senatit, trahtia gjakatare fitojnë bitë gjithë ne. E shoju vuani, pajtoni po. Nuk e shini atë.
Ja ku është i vronë nga traftia. O e ziz, o të zarë fisnik, o i di të malkuar. O traftor të babes. O i skene për gjak. Hajtë të morim, ma të morje, shpëjdojnë i nishme. Më së petë traftor i gjodhë. Meq, meq, meq. Pse shkoni të bëni zotra dinçka? Nuk nderohet Cezari kështu. Ju harruat edhe vetë atë gjë për cilën mësëllët këtu. Testamentin e ti. Mire këtë testamentin të këtë të të testamentin. E kam këtu me vullt Cezarit që a i lë rogë 75 drakma gjdo qytetari romak për jetë. O Cezari madhëreshëm, të marim hakë për të. O Cezari për andorak. E qka me te për gjithë pronat e ti, parqet dhe villat, gjithë qka në këtë anë të lumit Tiber, aja u lejuve e bejve tuaj, ti shian një të knaqeni me to në përjetësi. Kë ishte një Cezar, kur vjen një tjetër si kë? Jo kur, hajtë një që a gjegim trupin në vendin në shenjë, e me trut të gjegim shpite të raltoreve. Kapine! Jam Lucili. Çka tash? Është kohë si ofër? Ofër është, edhe Pindari po vjen. Të çoj të lëm nga zotnia e tij. Mirë se bën. Pindarin ka thënë mjaft që unë jam pishman. Por nëse është i gatshëm, atëherë jemi të kënaqur. Nuk dyshoj që të shfaqet zotnia im. Ashtu siç është, pëngër e fam. Atë nuk dyshoj. Por një pyetje, si të pritej ti? Me mirëpritje e respekt të plot, por jo me bisedë të lirë të shoqërisë që përdorte një kohë. Ti më dërgon një micit të ngrat që ftohet. E ke bordësit? Kër dashuria fillon të vdes e të kolbe, e ka ceremonin e vetë. Sko mashtime të thjeshta e të hapta, por njerëz brenda të thotë si kuaj në verit. Tregojnë me guxim e premtojnë të ardhmen. Por, për është kua të dërohet bimbja, ata së pari ujnë në krenat e si qatë me është duken. A vjenë është tja këtë? E kanë qenim të qëndrojnë këto shumita e në kosin. Loj me ndemë, më këpënjë të keqe. Gjikoni zotra, a i mashtre në armisht? Nësi jo, si më të mashtë një vlo? Brut, këtë qëndrimi jote, ti frejtë në zeza, e kërë duke i përkas. Kido e, po e në kisa të botë, unë të një. Mos të shtimi para shtive tona kështu, që prej neve, duha të shuen vetëm i qasi. Po e të arguen, e në tentë në ti me kas, atërët e zërin, unë të dëgjën. Pindar, je ploj minë komandatve të qënë dhe që mëtët më lorë. Ti ke që njëtin urdhën dhe asë kanë të mësë njerë dujnë në tentë në tunë. Ljusin dhe pitini të pëndrojnë të dira asoj. E kete që më ke bërë shfaqin në këtë. Ty këtë nua me vdekje Lus Gregun se ka morri shvet. Kurse, ledhe mija, ju edhe anash, sënë njëa. Vete si ke bërkes që ke shkruar. Në këtë ku, nuk është rendi që të verit e ketë fyërje. Lema mua ta të regaj kasë. Ti i malkum të kishtë të krumën e dorë. Të shqit të shposte për ari të ata si meritojnë. Unë të kem të krumën e dorë? E, di ti që i budi që i më furi kështu. Se për të tjeret, të dëshin fjallet e fundit.
Shkoj e di se nuk je gjë kas. Jam. Unë them se si je. Mos më shtuj më shumë. Ki mene në shetën tone. Më dhe që se të t'flas. A ti shën në rukin alti tën? A s'pikësuam këm shën një tren si ti? O zotra. O zotra. A do të dërëj tërë këtë. Tërë këtë e më shumë. Dhe sa të kërset zemra. Tërgoj e sklevrëve të tu, ftyrë në kësë prej natit. E bëj ushtarë të du të dridhen. A dridhe mën? A të shohën ty? A të burdin për atekeve tua? Për zotrat, e pivë shemin tënë e të dafë në mes. Pre sëpë, në ty të kam vetëm artim. Do të qesh me ty ku të shohë. Kur që zorë ishte gjallë, së me flinë si kështë. Se kështë tyrë kur kështë. Mosë mbroj vetën për babadashuristime. Së shkreje përja që zbërë. Të pabërëm e si ke bërë. Stremi për kërstime vë tua kasë. Se janë bimbushër atë shumë në sinceritet, so që më kajnë si fladi freskët. Unë të kërkova ty, për shumë atore që timi më hove. Unë s'mon të rëzje para nga rrugët e fliqëra. Për zotrat, së poreshe zemrën time e gjakun tim për drakma, së sa të vjetë. Pre duar vrashtët të katëndarve, unë të kërkova ty. Arë të fagoj për legionet e mija. E timi më hove, as cilët kështu kasit, a tu përgjigjre kështu kasit, kur marë brutin, bëtë të shtëngu, që u amë dhe shukve ato që ne vëjitet, bënë gati zotra, me gjithë betitimet e juja, ta bëni cuk, cuk. Musë të më hova. Ti me më hove. Unë ju, ishtë një idiot që sot të përgjizin time. Brutin, me ka shpuar zemnën. Një shok, i durën, e e buam veç dhe shokëve. Po ti, mi zma dhe një mishtiv. Unë s'ju bëj zhë, te e sa t'mi të shëmë për mbi. Ti s'me dë. S'ti dua vese. Syrin një shukit nuk ishe këto vese. Syrin e lejkatarit s'dë t'i shete, edhe pse shiet gajt i impi. Hajdo, Anton. Hajdo, Octavian. Mber një hambi kasi. Se kasi është lukë nga të jetuarit. I rrjetë nga i qilë. I bërfika ca ka vlaj i ti. Më ka orë dhe shpiti jashtë nga hundët. Këtu e kam t'iken, e këtu e kam t'gjoksin, të pëmbrojtën. Ferë si zirë Cezarin, se di, ti si dhe Cezarin më shumë, e dhe më shumë se vlavit në kasi. Lëmë të mirë dhe qoftë. Shok për një jetë e tërë, e armik për një minutë. Kyçej gasimi do atis. Që kur niset, kyçej gasimi do atis. Që kur niset, kur zëmbare. Unë tratëdoa pas tratëdojnë. Tratëdoja po ambit e saj, si kroni që ambit e ti. Kush liria premtuar? Kush lirëzimi romës tonë, që ne kujtojmë? Se kur vëmë Cezarin, bash me të vëmë e fëqit e saj potesh. Që do të në mështë neve, më obligime në të varëpërve. O, s'kene për gjak, vlovrat jem alkuar. Hadran, që ke bërë kështu? Atë do të kësha bërë shumë kohë me herë. Derë e igër, të vdekshin djanë për parateje. Fora që unë bëndë dhe senat, tani kanë zirë lullje. Lufta me Antonin do vazhdoj. Mungesa a brutit është bekim. Thejë në shtarve që Antoni e vra brutit, e të rritit kudzin një shtarve. Urdrin e ke dhënë, për s'ka vesh në po që të dëgjën. Kjo gjak derdje, ta ka zbut zonin e kush s'merë urdra mo prej teje. I kam qimë, besnik, një generalit lartë, një babak i tuaz e një pushtu e si mendin. Por ta një shëshaj më nuk është mesnish, vdish kër e vrohë vëllohën. Për në kombin e Antonit, Cezaria ku marrën. Gjaku derdhur t'i shtohet edhe gjaku yt. E kjo tokë frike njom, t'njom e t'apet. Uar e t'i zbojnë a ideje. Êshtë në aty që i bjetin me gjapë pabojnë. Por rumen, e kemi të zitë pabojnë. E një të gjithë të shtynë tash, më shtu ma të rrasë Cezarin. Lusin, pindar, më gjeni trupin e brutit. Ja ku është im zot, akoma duket sikur të ishte gjallë.
Kë ishte një romak i vërtet. Ku gjithë traftort e vranë Cezarin e mal nga gjelëzia, kë ishte i vetmi që veproj ndash amirësit popullit ti. E atë që ka jetuar jetën me dignitet e nderë, sa ta kap natyra këtë kufon këtu, ta ngres lart me kratë e sajt për tas, kë ishte një burë. Jeshtat e ti sonte prehen në tentën time, në tentën e fitimtarve, të nderuara e të renditura si një ushtari antik. Tjetë sot ditë feste e të ndojmë lavdin e saj. Thank you.